Një nga faktorët absolutisht thelpsor të stagnacionit dhe jo vetëm stagnacionit, po dhe të përkeqësimit të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, krahasuar me vitin 2012-2013 kur firmosën marrëveshjet, është faktori Edi Rama, i cili mendoi me vasalitetin e tij ndaj Vučićit se duke u rrjeshtuar me Serbinë do të bënte ç'të donin, do të bënin ç'të donin me Kosovën. Ndërhyrja e Shqipërisë dhe kërkesa e cilit do qoftë dhe faktorit ndërkombëtar për ndërhyrje të Shqipërisë në këtë problem është absolutisht e gabuar dhe kundërproduktive. Pse? Shqipëria po të ketë një pozicion bazuar në interesin kombëtar, nuk mund të ketë tjetër pozicion përveç mbështetjes Kosovës. Por në këtë rast Serbia nuk do pranonte kurrë një ndërhyrje të tillë, mbasi kjo sigurisht do të pengonte atë në negociata dhe në vendime. Atë cila duhet ishte, Edi Rama ka ndërhyrë në armën e Serbisë. Edi Rama ka shpallë vlla Vučićin dhe ka nisë ka dërguar për të pandehur Ramush Haradinaj. Edi Rama ka shpallë vlla Vučićin dhe ka bërë gjithçka për të rrëzuar Albin Kurti ose për të ngritur element kundër Albin Kurtit. Edi Rama në të gjitha samitet e mëdha ndërkombëtare është bërë avokat i neveritshëm, i shpifur i Vučićit dhe qëndrimit të Vučićit, më fal, qëndrimit të Vučićit ndaj sanksioneve, refuzimit nga Vučićit të sanksioneve të Bashkimit Evropian dhe NATO-s ndaj Rusisë. Ka qenë avokat i shëndrimit të Serbisë në një prapavi të Rusisë. Këtë nuk ka bërë kush tjetër për Lukashenkos dhe Edi Ramës në Europë. Po Lukashenko nuk është antar i NATO-s dhe nuk merë pjesë në samit e NATO-s. Edi Rama manit dhe në darken që u bë të Europës politike, të bashkimit politik të Europës, 24 vendet, sa janë, Edi Rama, Aleksandar Vučić në fjalën, do fillon të fjalën e ti, që kam 17 vite duke u drejtuar nga delegacioni Kosovës, që me këta njerëz nuk merren vesh në një kohë kur me kryeministër Shqipërisë duke u drejtuar nga Edi Rama, unë merrem vesh për çdo gjë sikur të ishim vëllezër siamez, binjak. Pra, a ka ndihmuar, Edi Rama ka penguar në këtë rast, apo jo?